Berati u përfshin nga moti i keq me stuhi dhe shi të dendur, ku i ka vërshuar në rrugë trotuare. Akset më problematike janë Spital Uznov, Stadiumi Vjetër dhe Agjensi. Kjo situatë përsëritet sa herë ka rreshje për shkak të bllokimit të tubacioneve të ujërave të larta. Rreshjet kanë shkaktuar përmbytje në disa lagje të qytetit të Lushnjës. Shkak është bërë bllokimi i pusetave ku uji ka vërshuar në përbanesa në lagjen Gjevdet në Pravishta. Prodhimin ka ikur, dy ditë qepës në ujë. Sera ka mbaruar pun. Ne kemi 10 vjet që ankohemi, 20 vjet, ç'a thotin? Shumë përcime ka në mandë në shkollë, sa e që ka shqipë. Dalja nga shtrati ujrave në kolektorin e Golemit, ka përmbytur rrugën kryesore që lidh Lushnjën me zonën industriale, ndërsa përroj ka përmbytur disa banesa në lagjën karbonar. Para du javësh ne umitëm po prapë, po me një të një të pashkis dhe të rajonit, asë nuk kujdes fare për ne. Ilmi Sinani me vlanetia dhe në Vrosuku ka zonë supro kanalin e ujret bardha, dhe ujë dhe zezat të spitalit kthehen këtu te neve. I lutemi bashkisë dhe kryetarit rajonit asnjë lloj përgjegjësie sepse këta thon kështu tash. Që ne ty do të përzojmë me këtush. Sa herë që bjeshi, ajo punon. Lumi Shkumbin ka dal nga shtrati në njësinë administrative papër, duke përmbytur disa hektar tok. Sa herë që ka rreshë shiu, dy fshatrat në bashkinë e Elbasanit, fshati Jagodin dhe Buqes përmbyten, derisa gjatë ditës së sotme kur rreshë shiu vazhdojnë ende të bien. Fshati Jagodin është përmbytur, ndërkohë që janë përmbytur dhe disa toka bujësore, por disa banesa. Shkaki i kësaj përmbytje janë kanalet kulluese të cilat nuk janë pastruar. Në qarkun e Lezhës janë rreth 300 hektar tokë në Nuj, në Ishkënetën Torovic, Baldresi dhe në fshatin Gjorm të Kurbinit. Në aksin rural Rëshen Bukmir, ka pasur rëshitje të dherave duke vështirësuar lëvizjen e mjeteve.